Zotin, isha të të frisë të preshë, kalzova. Po? E në vëtëm kërë hapën dhe erën, presë në më zotin. E në më thamë, ku ke i djallin, ka djallër të ashtën. Djallin të ka parti zbukën, se fa se bata, mi ndërpëll, ta, e, kështu më televizor, ta, se ka morë venin, ta, se ka hikë, pja, thash, për zotin, që ku ke i fut, ta, e kem shetë. Për zotin, thash, shia djallit, ka, ke zot, thash, e unë e me vjetër, më besoj zotin. Po. Ja, për zotin, thash, nuk e i djallit, po. Po, që ta, ato, më rapa, hajti për dhoma, ta, ku ke armë, ta, ka, ku ka pasuar më djallit, ta. Mm-hmm. Po, fut atje, në altë të gërku, thash, për zotin, nuk dija për armë. E në, ta, po ka dhomen, po për një dhomen, thash, kinë në kretë, në thash, dhomen të njërë dhe inë në këtu, thash. Ha, ha, për djerë të ishin qelë, nja, ishte me, se, me rubje, njërë me rujtë shpi, ma, e në thë i derën, derën e gjerën, po për zotën me shkepo, kënë morë për zotën që kënë gjëtë, në letat të shpive të kretë, ti kënë morë ma të kësë fortën, se i në pasë.